Sezoni mandarinave ka filluar dhe ekspertët këshillojnë që të konsumoni këtë frut të shijshëm sa më shpesh, nëse është e mundur çdo ditë. Ato janë të pasura me vitamina A, B dhe C, kalium, acid folik, magnez, kalcium dhe hekur, dhe kjo është arsyeja sepse ato janë të nevojshme në kohën kur gripi është në ajër. 100 gram mandarina përmban rreth 30 mg vitamin C, e cila plotëson një të tretën e nevojave ditore për këtë lëndë ushqyese. Nëse keni probleme me tretjen, shtoni konsumin e mandarinave. Qëgjësisht, ata kanë një rrjet fijor të bardhë që ndihmon dhe shpejton shumë punën e sistemit të tretjes. Mandarina ndihmon edhe me stresin, sepse ato kanë një efekt relaksues në sistemin nervor. Nëse gjeni veten në një situatë anksioze, keni probleme me ngërçje të dhimbshme, hani mandarina. Mandarinat janë të mira edhe për zemrën dhe për sistemin kardiovaskular, sepse ato janë një burim i mirë i kaliumit, i cili ul presionin e gjakut dhe normalizon ritmin e zemrës. Përveç kësaj, mandarina përmban lëndë ushqyese që parandalojnë akumulimin e kolesterolit të keq në arterie, të cilat përndryshe mund të çojnë në një sulm në zemër.